Ndërkohë tani do të shkojmë në Londër, aty në fakt na pret mjeku shqiptar Besnik Nurboja, i cili punon si mjek në urgjencë për të na thënë si është situata në Londër. Përshëndetje zoti Besnik. Përshëndetje edhe juve. Përshëndetje doktor. Po. Vetëm deshta, sikurse që ju tha, situata në Angli, në Britaninë e Madhe, vazhdon të jetë alarmante edhe duke keqësuar ditë mbas dite. Sikur që deni 55.000, mbi 55.000 kemi të infektuar, të vdekur mbi 6.000 persona. Edhe, për shembull, në spitalin që unë punoj, i kemi 253 të infektuar, vetëm në spitalin që unë punoj, edhe 122 të vdekur. Këto janë shifra, pak a shumë po. E ju jeni për ditë në punë, besoj, doktor, apo jo? Po. Jeni për ditë aty. Flasim pak edhe për lajmin që në fakt kryeministri i Britanisë së Madhe Boris Johnson është shprekur me COVID-19 dhe po thuhet që situata është pra gjendja e tij shëndetësore nuk po përmirësohet. Si është e vërteta dhe si u prit ky lajm? Po, kjo është e vërtetë që ai të dielën situata nuk është duke përmirësuar, u pranuan në spital, mandej të hënën, të më thënë, dy ditë ma për pa, papa a i gjendje ti është keqësuar, kështë të nevojë për oksigen, edhe gjatë kohës që është në spital është transferuar një njësi intenzive, po sa e di une, a i nuk është i intubuar, a i vetëm është afër, nëse ka nevojë për ventilator, do të shtrohet atje, po momentalisht situata e ti është përshkruar si stabile. Pra është në terapi intensive aktualisht? Po, ashtu. E kuptoj. Ndërkohë që pam edhe fjalimin e Elizabetës, që kishte, nëse zgabojmë, që nga viti 2002, që nuk ishte dhënë një fjalim të tillë, si u pritë dhe përse u vendos që ajo të fliste. Ndërkohë që edhe Charlesi ka rezultuar pozitiv me COVID-19, çfarë mund të themi për këtë situatë? Ashtu, po së po djetë kjo virus nuk për kurse në kërkondin, asë mbretrin që më thonë, mbretrit e kryem ministrët gjithashtu, po kjo mbretnesha ajo prite si ka një farë roli ashtu që t'jep një optimizm populates, edhe për këtë arsye i ka shprehë që të bëhet mirë kryem ministrit gjithashtu edhe partnerit e ti që është atë zane që i ka simptomi. Të më thonë, vetëm është të përdo rolin në saj, të më thonë që të japë një frym të optimizm në popullatë. Ndërkohë si funksionojnë testimet në Londër, po flasim për Londërën aktualisht, janë testuar njerëzit në mas apo vetëm kur ke simptomat? Po, është interesant, vetëm dy kategorit të njëzve testohen. Të më thonë, ata që kanë simptomet të rënda që duhet të pranohen në spital, të më thonë, ata që kanë simptomet të lehta, vetëm ju të regohet, ju këshillohet me ndajtë me izolu vetën. Të më thonë, simptomet të rënda dhe që pranohen në spital, edhe kategoria e dytë e njëzve që testohen janë punëtorë të shërbimi shëndetësor, të më thonë, stafi shëndetësor, mjekët infermierët, përshkak që kemi nevojë për ta. Për ndryshe, vetëm në spitalin që unë punoj, 8 mjek i kemi të infektuar me COVID-19, edhe numri tyre po rritet, po ndonjëherë po dalin dhe negativ të disa tjerëve. Dhe më thonë, nëse vazhdon situata, nuk mund të lejojmë situatën që mos të kemi mjek, ose infermiere, ose infermier për jemi. Ju personalisht e keni bërë testin? Ju personalisht? Jo, se nuk kam simptome. Nuk keni simptomat? Jo. Oke, përsa i përket testit të shpejt, informacionet tona thonë që në Londër dhe në përgjithësi në Angli po bëhet. Është i sakt si test? Ky testi, sikurse që deni, janë dy lloj teste, një testi antigenit, ai që është më i gjatë, ai është më i sigurt. Po ky testi tjetër, testi i shpejt që bëhet 15-20 minuta, bazohet në antikorpet e imunitetit që janë krijuar kundër virusit. Do të thonë, nëse ky test del pozitiv, nuk mund të dish a ki virusin, andështë a e ki zhvillu imunitetin, po virusi vetëm është dukur. Edhe nuk është aq i sakt. Edhe nuk është diçka që është kulumtu në baza që të përdoret si protokoll. Do më thonë, ne në spitalin tonë edhe në spitalet sa une e di në përlondër, këj testi i shpejt me antikorpe që bazot që është 15-20 minuta nuk përdoret ende.
Ndërkohë, përsa i përket medikamenteve, çfarë përdorni ju në tek pacientët që janë të prekur me COVID-19, doktor? Po, këta pacientët që kanë nevojë të pranohen në spital, këta janë pacientët që kanë nevojë për oksigjen. Do më thonë se në shtëpi nuk mund të marrin oksigjen artificial, do më thonë oksigjen, këta gjendje mund të ju keqësohet më të tje edhe kanë nevojë për ventilim, për t'ju ndihmuar me frymarrje edhe intubacion. Mandej kemi pacientët që kanë nevojë normal paracetamol, për antiinflamator, antibiotik. Këto antibiotik nuk janë për virus, po dihet, po këto janë për infekcionet bakteriale sekundare që do të zhvillohen në trupin e njeriu të dëmtimeve që janë bërë për virusit, edhe që kanë pacientët gjithashtu që kanë dehidracion edhe kanë nevojë për fluide intravenoze. Për virusin, siç e dim, nuk ka ilaç ende. Po, ilaçet janë duke zhvilluar, janë duke testuar e kështu me radhë. Përpara se ta mbyllim, doktor, kisha një pyetje për ju përsa përket masave. U komentua sikur Anglia i mori pak vonë masa. Tashmë si është lëvizja i qytetarëve? Ashtu, është vërtet, masat e vonshme edhe përshirin pasojat. Masat në përgjithësi janë marrë edhe tash zhvillimi masave është më shumë në atë lojtë që po mobilizohen forcat e trajtimit të pacientave, do më thonë ata që po infektohen edhe që po pranohen në për spital. Do më thonë po uzinat janë transferuar për që të ndërtojnë, do më thonë Rolls Royce, Dysoni, fshizave elektrike, po ndërtojnë ventilator tash. Për ndërtojnë njësit mega intensive për që ka 4.000 ventilator mërënda edhe brenda 9 ditëve kanë ndërtu këto. Po të gjitha këto janë mirë se i kanë fondacionet, kanë kushte që të zhvillojnë këto për trajtimin e pacientave të rënd. Po masat preventive ato janë të vonshme. E kjo është më e keqja se në këtë mënyrë për shkakun nuk kemi karantinë. Personat që për identifikohen me virus, me koronavirus në spital, pi trajtojmë edhe do atyre që pi lejojmë me shku në shtëpi, ato apet e kanë COVID pozitiv. Të më thonë, në vend që mi bërë një karantin, ata po lejohen me shku në shtëpi, me këshill që strikte që të rrinë në shtëpi. E qartë. Po, sa ju besohet, paraqiten është tjetër. E kuptoj. Doktor, faleminderit shumë që ishit me ne, ju uroj punë të mbarë dhe kujdesuni, sa më shumë. Faleminderit. Gjënesi, mirëpafshim.